Pjesa e 6. Të nderuar musafir, ju mirëpres ngrohtësisht në takimin ton të fundit me temën rendi i ri botror. Dielli do të na takoj të gjithëve. Sot do të doja të merresha me pyetjen si themelohet shteti botror. Rëshqitja 12. Pyetja e 5. Si formohet shteti botror? Sa po njerëzit të kuptojnë që sistemi aktual shoqëror nuk mund të vazhdoj më dhe se është e nevojshme të veproni urgjentisht, këta njerëz formojnë grupe iniciative kudo. Në këto grupe iniciative, njerëzit e mbrëmshëm tërësisht e integrojnë filozofinë e njësisë dhe tërësisë. Ju e bëni vetë manifestin tim rendi i ri botror, informoni njëri tjetrin dhe diskutoni mbi to. Grupet iniciative organizohen në mbar botën dhe rjetësohen me njëri tjetrin. Ju filloni një fushat globale ndërgjegjësimi duke ndihmuar njerëzit në lidhje me patoloreshmërinë e marrëzisë dhe dimensionet e rreziqeve. Dhe informoni për manifestin rendi i ri botror. Sapo fushata informuese të arri qëllimin e saj, grupet e iniciativës i bëjnë thirrje komunitetit botror që të formojë një parlament themelues për një shtet botror. Parlamenti themeltar. Bazuar në thirrjet e grupeve iniciative, zgjedhjet përfaqësuese për parlamentin themelues kryhet në shtetet e vendit. Parlamenti themelues fillon shërbimin e tij me një vend të përshtatshëm në botë. Zhvillon rregullat themelore të jetës në botë. Zhvillon një fushat arsimore në të gjithë botën duke u përqendruar në parimet themelore të jetës dhe pastaj kryen një studim të qytetarëve për këtë temë. Parlamenti themelues fton vendet e botës të gjejnë parlamentin e popullit në botë me njëherë pasi të zbuloj që të dy fushatat informuese dhe sondazhet e qytetarëve kanë arritur qëllimin e tyre. Parlamenti përfaqësues popullor botror. Me ftesë të parlamentit themelues, njerëzit në vendet e tyre zgjedhin përfaqësuesit e tyre në parlamentin botror. Parlamenti përfaqësues i popullit botror fillon shërbimin e tij. Adapton rregullat themelore të jetës në botë dhe zgjedh presidentin e shtetit botror. Popullsia botërore më pas feston themelet e shtetit botror. Të nderuar musafir, seancat tona në manifestin tim të rendit të ri kanë mbaruar. Unë prezentova shkurtimisht qetësimet e mia për jetën e veçantë dhe unike në planetin ton dhe propozimin tim për të zgjidhur problemin e njerëzimit. Shpresoj
që urgenca e veprimit dhe praktishmëria e manifestit tim të jetë bërë e qartë për ju dhe se dëshira e zemrës sime po përmbushet. Situata është serioze. Ne nuk kemi kohë për të humbur. Jemi në një pikë ku rrugët prej këtu ndahen. Është koha për të marrë vendim historik. Është koha për të filluar. Është koha për të bashkuar me ne. Le ta përfundojmë marrëzinë, të ndalojmë rrezikun e madh, të parandalojmë fundin e hidhur. Kryesisht, ata që e duan veten e tyre, që e duan drëndafilin, karanfilët dhe tulipanët janë në kërkesë, që e duan macë, qenë dhe pëllumba. E para dhe më e rëndësishmja janë ata që respektojnë dhe vlerësojnë në natyrën, njerëzit dhe njerëzimin. Dhe shoh veten të detyruar të përdor të gjithë aftësitë dhe forcën time në këtë rrugë urgjente. Ju uroj të gjithëve fat. Falënderit nga fundi i zemrës sime. Dielli do të na takoj të gjithëve. Miru pafshim.